është një hapësirë që na bashkon dhe kjo premiera vitesh. Dhe në një qast kaq të vështirë, jo vetëm për Italinë, por për gjithë Evropën, ne jemi shumë krenar që mund të japim ndihmën tonë, jo si evropian të bashkuar brenda BE-s, por si evropian me BE-n. Non sta nessuno a sepse në fundit askush nuk vendos nëse ne jemi evropian apo jo, e ka vendosur askush nuk ka vendosur ta vendoste Shqipërinë dhe shqiptarën në zemrën e Evropës. Pastaj sigurisht mund të diskutojmë për çdo gjë dhe mund të kemi dyshime për çdo gjë, qoftë edhe mbi mirësinë që kjo marrëveshje ka, nëse do të jetë diçka me vlerë apo do të jetë një gabim. Nuk e di, por si do qoftë, nëse do të jetë një gabim, do të jetë një gabim i bërë me zemër dhe jo nga llogaritjet egra. Ndërkohë që në vend që të flasim, ne u përpoqëm të bëjmë, pa pasur pretendimin që ta zgjidhim këtë problem kaq të madh në Europa të migracionit në Evropë, por nga